Për sa dhe minë ljaro vëjqë të shkodës për luhe të skjeta në mes Vaznis, Vendesa dhe Partizanet për sa dhirë që e finale e pare kupës e Shqipëris. Jemi në minuta të punit të ndërës dhe rezultati është 3-1 për Vaznin. Me Rudi Vati, ishë kapitenin e kompanit, por ishë kapitenin dhe ishë trajnerin e Vaznis. Vata, një fitore merituar kjo e Vaznis patën për greko minuta. Pa, po, sigurisht një fitore merituar, një fitore e fitume me luft, me shpirt garët, sepse edhe kushtet atmosferike nuk ishin optimalet, por një vllazni këmbu ma këmbuse, një vllazni ma me trimni, ma e fort në dy luftime, një fitore ma se meritume, për më ndimin tëmë. Rezultati 3-1 i përgjigjet loja se si pasur? Sigurisht, një vllazni që normalisht për 85 minuta ka kanë dominante, ka kanë një vllazni që ka fituar pothuajse gjitha dy luftimet. Një rezultat 3-1 ndoshta një rezultat edhe më i thellë mund të ishte krejt normale. Një Partizan për mendimin tim, një Partizan i cili nuk shfaqi vlerat e Partizanit elitar. Por gjithsesi kjo është një neshje kupit dhe sigurisht me këte fitore Vllaznia ka bërë një hap të rëndësishëm drejt kualifikimit. Mendoni se pas dy javësh me kryer qytet Vllaznia e kalon në turin dhe shkon në gjysmën finale? Po shikoj kapacitetet që ka Vllaznia, mendoj që i ka të mjaftueshme për me ken në turin në gjysmën finale në Kupën Superpix. Mendoj që ka lojtar mjaftueshëm të mirë, mjaftueshëm me eksperiencë. Sigurisht që duhet punu edhe në neshin e këthimit, por një skuadër me stabilitet lojet dhe me seriositet, menoj si që është Vllaznia sot, menoj që mund të kualifikohet dhe të synojnë pse jo dhe fitimin e dytë të trofeut kukës në dy vitet e fundit. Ndërko, të në arshme, në Niko Dovana luet e ndeshe a javës e 24 të uta Vllaznia, të uta e Edi Martinit Miku tue për pa Vllaznin se Josës. Si e parashikon, Rudi Vata? Teuta me Martinin ka bërë një ngjitje të jashtëzakonshme, është transformuar si skuadër, ka pasur rezultate shumë të mira. Do jetë një lojë tepër e rëndësishme si për Teutën ashtu edhe për Vllaznin. Kështu që mendoj që duhet t'jesh një skuadër kompakte që shkosh fitosh në Durrës, sepse Durrësi sigurisht që vjen nga një rezultat tepër pozitiv me Tiranën në kryeqytet, dhe Vllaznia vjen nga një humje kundra Kastriotit këtu në Shkodër, por gjithsesi do jetë një ndeshje që do të tregojnë edhe karakterin e skuadrës, edhe sigurisht do të tregojnë edhe ambicien e skuadrave se ku do përfundojnë kjo Vllaznia në fundin e sezonit, sepse është një ndeshje tepër delikate për të ardhmen e Vllaznisë në kampionatin shqiptar. Rudi, në Shkodër pretendojnë dhe presin fitimin e dy trofeve të sezon, kupë dhe kampionat. Mendoni që Vllaznia i ka të mundur të fitojë dy trofe? Unë mendoj që Vllaznia ka lojtar mjaftueshëm në përbërje, sigurisht që ka marrë edhe i futbollistë lojtar siç është Balaj, një ish lider i ekipit tonë kombëtar. Sigurisht që ka cilësitë të mira, sigurisht që është një skuadër që ka potencial të madh, por duhet të jenë bashkuar dhe mendoj që duhet të jenë konstant. I ka munguar vazhdimësia kësaj Vllaznie, mendoj dhe duke parë situatën në tabelën e klasifikimit, mendoj që Vllaznia është në lojë për dy trofet. Krahas Vllaznisë, Vata, ti shikoni si pretendente si rivale për titull? Pa atëherë, Tirana sigurisht që është në vendin e parë, është skuadra e cila normalisht ka kohë që është në atë pozicion. Po është një Tiranë që Vllaznia ka përfituar në neshje direkte që është një Tiranë që mund të luftohet. Por siç e thash, pikë janë mjaftueshme. Loj Tirana është për mendimin tim skuadra kundërshtari më i rrezikshëm për Vllaznisë për trofeun e kampionatit dhe besoj që nëse Vllaznia do të fitojë stabilitetin e duhur të fitoreve,
Mendoj që ka mundësinë se jo për dalë edhe fituese e kampionatit shqiptar këtë sezon. Rudi Vata, faleminderit për këtë intervistë. Faleminderit juve. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit.